është ndryshime kushtet. Në qofë se flisnim për vetingu në zgjadhjen e procesit vetingu, është një proces i cili ka nisur rrugën e ti, është një proces e kemi thënë mbi palet, është proces që kryesisht adreson një problem të ngritur për shkak të skadimit të një afati, por ka një marveshje, ka një reform të dakordsuar, ka institucionet të ngritur, të cilat po funksionojnë dhe besoj edhe me reflektim pozitiv të opozitës shqiptare, ne do të jemi në gjendje që të zgjasim jetën këtyre organeve të cilat kemi rënë dakord. Pra nuk kemi të bëjmë në një as marveshje të re politike dhe as të ndryshimit të ndonjë strukturë apo ngrehine kushtetuese e cila rrjedh. Zoti Gjykmuri, ju përmendët Ismail Çevalin, përmendoni që 109 vite më pas është krenar për këtë Shqipëri e cila çdo ditë më shumë o praktikiset kryesisht në të rit, ndërkohë që janë pothuajse vetëm të moshuarit që i mbetën Shqipërisë. Emigracioni është një fenomen në të gjitha vendet e lindjes dhe Shqipëria, ne po bëjmë gjithçka që Shqipëria të jetë më e mirë, por emigracioni në kufi të hapur është një fenomen normal. Sot për herë të parë nuk shoh ta ulën vallën, është një mesazh që nuk ka më punë Elbasanin, nuk e di, që ky tashmë është territori i Gjykurit. Pyetini zotin Balla për këtë. Mos më bëni më pyetje për të tilla.